Një film aksion do të shfaqet në të gjitha kinemat e Shqipërisë, është pikërisht një produksion kinezo-shqiptar dhe ne sot në Trending do të kemi një prej protagonistëve të filmit, Maren Hoxhën. Përshëndetje Maren. Përshëndetje. Pse pikërisht ky titull, Balkan Blood? Balkan Blood. Apo mos ka vrasje, prerje? Realisht ka shumë të tilla, ka shumë plumba, shumë vrasje, shumë intrigë dhe për arsye është vënë Balkan Blood sepse gjithë gjaku që zhvillohet gjatë gjithë filmit bëhet këtu në Ballkan. Ty të vrasin film apo? Po, realisht. Shpëton. Jo, në vrasje, po në vrasje ka fundi filmit. Kjo është gjë e mirë, domethënë që fundi im tregohet në fillim, domethënë, filmit hapet në mua hyrja filmit. Okej, çfarë mund na thuash diçka tjetër për filmin, një përmbledhje ndoshta? Atëherë, të tregoj një tip sinopsi të vogël, është historia e një veterani kinez, i cili ka ardhur këtu në Shqipëri, ka një biznes, një restorant të vogël, por që në lagjën ku ai ka hapur biznesin është shumë e keqe, sepse aty janë tre banda që luftojnë me njëra tjetrën dhe kërkojnë haraqe kundër bizneseve dhe fshatarëve dhe që janë aty përreth. Dhe duke u ndjerë në siklet, ai do që ti luftoj këto banda, por i vetëm nuk mundet. Kështu që ai lajmëron dy shokët e vet, që janë edhe këto veteran kinez dhe ata sa vjen në djeni të kësaj të masakre që bëhet në këtë lagjën e vet, vinë në Ballkan, në vendin ku ishte Shaolin, i cili është aktori kryesor. Dhe fillojnë përgatitjet për vrasjen e këtyre banditëve që do me thënë rivalitet mes bandave. Rivalitet mes bandave. Mm-hmm. Si u bërë pjesë e filmit? Sa vështirë ishte të fitoj audicionet? Atë u bërë pjesë në përmjet një audicioni që ishe hapur në Instagram, ku aty thrisin të gjithë shqiptarë që ku do ndodheshin, si nga Macedonia, nga Kosova dhe Shqipëria, dhe bëshe të teatri. Mm-hmm. Dhe vajta aty, personi që ishe përgjegjësh për zgjedhjen e stafit, më pa dhe më veqoj vesh, dhe më thëmë sa ti duhet tjesht e filmim. Kishe diçka specifike që? Specifike, sepse realisht kushdo që kam vajtur në audicion ka pa mimikën time prej të egri, nuk e di dhe më thëmë. O, po fillon e të kem frikë tani. Dhe besoj se kudo që kam vajtur më kanë dhënë rolet qia. Realisht ishte pak përgjegjësi, sepse kisha një rol shumë të rëndësishëm dhe nga janë isha dhe i gëzuar dhe që kisha një përgjegjësi të madhe. Ishte era parë që ti ishe protagonist në një film apo? Protagonist po. Ishte era parë dhe u ndjeva shumë i lumtur sepse edhe produksioni ishte i huaj që nuk kisha bërë ndonjëherë duke parë dhe produksionet e tjera. Sa e vështirë ishte të merresh vesh me kinezët? Po, e vështirë nuk ishte sepse duke parë fatin e mirë që vi anglisht e bëri më të thjeshtë komunikimin me ato. Ndryshuam pak ambient, por jemi përsëri me Marenin. Maren, kush është regjisori i filmit, skenaristi, disa prej kastit të aktorëve, mund të përmendësh? Atëherë, regjisori është Shu Hao, kurse skenaristi është Wen Chao. Ah, kinez. Kinez, janë të dy kinez. Kurse produksioni, kasti i aktorëve janë nga Maqedonia, Kosova, kryesisht edhe shumica shqiptarë, domethënë, por ja vlen të përmendim që janë shumë të talentuar është Ndrec Malësia nga Kosova, është edhe Xhelal Fera nga Maqedonia. Kurse aktor teatri është Klod Hoxha, është Erand Hoxha, i cili është... I këndë një gjë ti këta të dy apo koincidencë? Koincidencë. Realisht, për Klod Hoxhën është koincidencë vetëm mbi emrin e bashkon, domethënë edhe karriera, por kurse Erand Hoxha është vllai im. Ah, është vllai. Që keni familje artistësh, domethënë. Jemi pikërisht në vendin ku është vrarë Mareni në film. Maren, si ndihesh? Mirë, realisht. Gjallë. Gjallë. Pjesa më e madhe e filmit është xhiruar në Petrel, apo jo? Po. Shumica e filmit është xhiruar këtu. Në disa lëndina, po shkojmë më tej, janë si fush betejë, në fakt, në gjallë shumë veçana, po është zhvilluar edhe në Durrës, te Vila Zogut, në Vlorë, te Porti,
në Valdush, e ca vëndet tja që... Në shumë vëndet, sa ko ju është dashur? Atëherë, në është dashur rreth një muaj e 10 ditë, diçka e tillë, sepse kanë dalë problemet vogla që janë shtyrë, por aq duhet, një muaj e 10 ditë. Po, ndonjë projekt tjetër ku ka marrë pjesë? Projektet e para i kam nisur me regjisorin Fatmir Koçi, të cilin e falenderoj shumë, sepse ai ka qenë regjisori që më ka dhënë mbështetjen e duhur dhe më ka vlerësuar për talentin që kam. Okej, okay, si të duket kinematografia shqiptare? Ka produkte të mira? Ka produkte të mira cilësore, por më shumë besoj unë, do të thonë mendimi im që kinematografia këtu është bërë më shumë biznes sesa ndjerë në një vepre arti, të cilën kinematografia këtu duhet, do të ndjerë një mesazh, një gjë të bukur të veçantë, po nuk e di më shumë. Po filmat para viteve 90 i ke ndjekur, çfarë mendimi ke për ta? Po, filmat para viteve 90 janë shumë bukur, shumë veçantë, për arsye sepse aktorët që kanë qenë para viteve 90 janë shumë talentuar dhe kushtet që kanë qenë atëherë kanë qenë super të vështira në krahasim me ditët e sotme që janë shumë të modernizuara. Ke ndonjë projekt në plan? Atëherë realisht kam një projekt timi, mm-hmm. por... Me skenarin tënd? Me skenarin tim dhe të një shoku tim, mm-hmm. E kanë gjinë, por... Themi drejtën, jo se nuk është të vlerësohet shumë iniciativa e dy të rinjve të talentuar. Ju ka dalë në një pengesë rrugës? Atë pengesë nuk është nga ka dalë për mbështetit, le të themi. Dhe mështën sepse të realizosh një super skenar, që unë e quaj të tjilë, sepse kudo që kam vajtur, që kam kërkuar në dhime, kam pëlqyer gjithë. Dhe nuk e kam besu që e kemi bërë ne. Kam vajtur të qendra filmit, kam kërkuar, domethënë, mbështetje nga ato, por kanë zjerë, domethënë, kanë zjerë justifikime të ndryshme që duhet të jem producent me emër, duhet të kem bërë 2-3 filma, bla bla bla. Dhe kështu që nuk do e lej. Pjesa e përvojës, le të them. Përvojës, po, por do e realizoj, po me në mundësit e mija, në vash a vash. Sepse dhjetë që filmi maro brënda një muaj, po, unë do e realizoj. Shpresojmë, po, kurse... shumë suksesa. Ku e mendon vete në tardën? Ku e shë vete në tardën? Për momentin vete në shofë për Shqipëri, dhe i sa ta shofë të arsyeshme që jam i kompletuar lehtemi si aktor, pastaj do shkoj në Amerikë, aty kam dhe familjen time, dhe mendoj, dhe më të shpresoj shumë që do të vazhdosh karrierën tënde në aktrim, patjetër, ëh? Kështu, kjo është ideja, domethënë, që të shkoj i kompletuar atë, që mos kem asnjë pengesë. Dhe unë jetarën do mburrë që të kam marrë në intervistë sigurisht. dhe një pyetje më rem për ta mbyllur. Çfarë do t'i thuash të gjithë të rinjve të cilët duan të vazhdojnë aktrimin, por që Shqipëria i lë të pashpresë? Atë realisht një shumë të ri që kanë shumë pasion aktrimin dhe që nuk kanë mundësi, domethënë, të realizojnë këtë, por unë jap një këshillë që ata të vazhdojnë, të marrin pjesë në projekte sa do të vogla, sa do figuran, por të vazhdojnë, mos ta lejnë mbas dore, dhe atë rol, atë mundësi që u jepet, ta bëjnë me pasion, me vullnet edhe me shumë dashuri. Mos shohin asnjëherë pjesën e pagesës, ku shumica e shohin këtë. Normale që edhe pagesa duhet, por po e bërë rolin me zemër, me pasion, del shumë super. Dhe pjesa monetare pasaj vjen vetë, nuk ka nevojë se ta... Shumë faleminderit Maren për këtë intervistë. Ju miq të Trending, mos u largoni nga ekrani 24, sepse kemi akoma të tjera surpriza.